protest, bojkotim total për mësimin për ditën e sotme. Është Osman Stafa që po ndjek nga afër protestën, do të lidhe më njëherë me të drejt për drejt. Osman, përshëndetje, linja për ty, çfarë po ndodh tani? Nisida, përshëndetje. Në fakt, sa po ka nisur dhe fjalimet e pedagogëve, të cilët janë duke protestuar në një protest kombëtare që ata kanë thirrur pas 3 ditësh bojkot dhe sot është dita e 4-të. Dua të theksoj që jetën tonë universitare po e bëhet gjë madh dita ditës. Kemi më kohë të durojmë këtë situatë dramatike. Durimi i ka ardhur fundi dhe prandaj jemi mbledhur sot për t'i dhënë shpresë jetës tonë universitare. Shpresa fillon me motivimin e stafit akademik, stafit ndihmës akademik dhe administrativ. Duke i trajtuar në mënyrë sa më dinjitoze. Shpresa fillon me rritjen e financimit të kërkimit shkencor në nivel rajonal dhe pasaj të kalojmë në nivel europian. Shpresa fillon me të rritjen mbrapsht të rritjes prej 8% të pagave të pedagogëve duke futur duart te xhepat e studentëve. Shpresa fillon kur ne të kemi autonomi universitare dhe jo autonomi qeveritare. Së fundi, dua të theksoj se greva e vitit 2004 u mbështet nga kryeministri sotëm, por u tregua burr një kryeministër tjetër duke dyfishuar pagat, ndërsa sot, çuditërisht, nuk e mbështet protestën dhe i bëj thirrje të bëj një çerek burri për të plotësuar kërkesat tona minimale dhe jetike. Ju falenderoj.